Policia rrugore me qëllimin për uljen e aksidenteve në rrugë vijon kontrollet intensive dhe monitorimin e qarkullimit të automjeteve duke përdorur radar, dron, mjete të paunifikuara, kamera, aparate fotografik dhe alkol testues. Specialistët e qarkullimit rrugor në Durrës kanë arrestuar në këtë kuadër në flagrancë dy drejtues mjetesh. Sipas burimeve zyrtare të policisë, bëhet fjalë për shtetasin me inicialet AC, 25 vjeç dhe shtetasin me inicialet AM, 35 vjeç, të dy banues në Durrës, pasi janë kapur duke drejtuar automjetet përkatëse pa leje drejtimi dhe në gjendje të dehur. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme për veprat penale, drejtimi automjeteve në mënyrë të paregullt.